Ju përshëndes shikues të ekranit të Premium Channel, jemi së bashku me ofertën e ditës në formatin ku ju njiheni me resortet më në zëtë momentit të cilat më pas shëndërohen kështu në alternativa se ku ju I kaloni pushimet tuaja. Sot do të nisemi drejt Egjiptit për të vizituar këtë vënd I cili avash avash vit pas viti është këthyre kështu në një vënd që tërhesh miliona turist nga anën bambota, jo vetëm sa I takon pasurisë së madhe natyrore që ka me detin e kuq, por dhe të gjithë resorteve elitare me pesyje që ndodhen thuajse në të gjithë rivjerën e detit të kuq. Do të shkojmë në Hurgada, atje ku ndodhet pikërisht Amarina apo Soma Resort në gjirin e Somas, aty ku do të keni mundësinë që të pushoni maksimalisht në një formë elitare me pesyje në këtë resort, duke u akomoduar në dhoma të cilat janë të ndarë në kategori të ndryshme, por dhe duke marrë të gjithë ato freskinë që resorti është I renovuar në vitin 2019 dhe ka sjellë kështu përpara jush të gjithë kushtet e nevojshme për një qëndrim dhe një pushim relaksues. Është një resort kompakt, por njëkohësisht dhe I rrethuar nga gjelbërimi, duke sfiduar kështu temperaturat e larta të verës dhe duke ju bërë të ndiheni si në shtëpi. Në këtë resort do të keni mundësinë që të gjeni një shumë dëshmëri shërbime që nuk lidhen vetëm me të rriturit, por njëkohësisht edhe për të veshlit, për shkak sepse është një resort gjithëpërfshirës, duke ofruar praktikisht gjithçka për të gjithë familjen. Fëmijët do të kenë mundësinë që në këndin e dedikuar vetëm për ta që I përket zonës së miniklubit të luajnë lojra nga më të ndryshme nga orët e para të mëngjesit deri në mbrëmje vonë, ndërsa ju të rriturit do të keni mundësinë që nëpërmjet kulinarisë së famshme egjiptiane të provoni një shumë lëshmëri gatimesh, të përgatitura nga shefat e kuzhinës me pesyje në formën më të mirë por edhe më të shijshme të mundshme. Në këto restorante, pra në restorantin kryesor, por dhe në tre restorante të tjera të cilat operojnë me menu a la carte, do të keni mundësinë që jo vetëm provoni kuzhinën egjiptiane, por dhe kuzhinën orientale, atë italiane, por dhe shumë e shumë shije të tjera të cilat do t'ju përshtaten ju më së miri. Mbetet në dorën tuaj secili nga restorantet dëshironi që të konsumoni vaktet tuaja, për shkak sepse në restorantin kryesor sigurisht do të keni mundësinë që të konsumoni mëngjesin, drekën dhe darkën. Nuk mund të lëm pas as restorantet e ndërmjetme që ofrojnë ato ushqime snack për të qenë kështu të ngopur për gjatë gjithë ditës për ata që do të shpenzojnë orë e orë të tëra në zonën e pishinës ku do të kenë mundësinë që jo vetëm të freskohen, por edhe të nisin aktivitetet që në orët e para të mëngjesit, aktivitetet që mund të lidhen kështu me mirëmbajtjen e fizikut, por dhe për argëtimin maksimal të vegjëlve në pishinën e dedikuar vetëm për ta, ku do të ketë edhe pishina edhe rëshice shumë ngjyrshe, duke I bërë pushimet e tyre edhe me më shumë adrenalin, por edhe me më shumë kujtime, pse jo? Sikur se jemi duke parë në pamjet në letë, këto janë të gjitha pamjet ilustruese që na njohin më shumë në detaje me Amarina apo Soma Resort. Dhe sikur se mund ta shohim, është një resort që duket I madh, por është mjaft kompakt duke mos ju lodhur dhe mos u detyruar të ecni shumë për të marrë të gjitha shërbimet e nevojshme. Por një e veçantë tjetër e këtij resorti pa diskutimi përket zonës së plazhit privat ku do të keni mundësinë që të akomodoheni në shezllone të cilat janë të vendosura në distancë nga njëra tjetra, por njëkohësisht dhe në marinën e këtij xhiri të keni mundësinë që të merrni një varg dhe të shijoni një xhiro në detin e kuq për të parë të gjithë mrekullinë që ky det ofron, por dhe pse jo për të shpenzuar një tur ditor dhe për të parë të gjitha mrekullitë natyrore që ky xhir mban dhe pa diskutim që krenohet për sa kohë që Amarina apo Soma Resort, një resort me pesyje ndodhet pikërisht në këtë vend. Vasur operator sjell gjithmonë çmimet më të mira dhe ju e dini tani më këtë. Ndaj dhe për këtë resort kemi një çmim të reduktuar nga çmimi fillestar. Pra në paketën prej 870 euro për person do të keni një paketë all inclusive duke përfshirë këtu fluturime me charter nga Tirana drejt Egjiptit dhe më pas të gjithë trajtimin dhe shërbimin all inclusive në këtë resort. Nisja do të jetë në datën 19 korrik nga Tirana drejt Egjiptit, por mos harroni që kjo ofertë është e vlefshme për sot dhe nesër, për shkak sepse vendet janë të limituara. Ndaj telefononi në 069 70 13 13 1 ose kontaktoni me çdo agjenci bas member në mënyrë që Amarina apo Soma Resort të jetë kështu vendi i cili do të rrëmbej pushimet tuaja të kësaj vere dhe do t'ju dhuroj kujtime të paharrueshme. Kështu kemi mbërritur në fund me ofertën për ditën e sotme. Sigurisht do të shihemi në episodin e radhës me një tjetër resort për të prezantuar. Deri atëherë, mirupafshim.